ka dal. Un kam thënë gjithmonë turpësh për me vjedh, ose më i bë keq njeriut. Mua turri tani ma dha për me ngrën. Dhe të bëftë mirë, se nuk jemi si në shtëpi. Rezistosh ke faj, ja. Dikush ma kupton hallin e përgjithshëm. Zonja Vjollca të lumshin duart i keqa të gjitha. Klodi, unë do të lëtë jo, po ju donit me bo vipin. Donit me njët në karige. Ju vjeve si më në shpi. Vjeve si më në shpi. Vjeve si më në shkone atisht në shpi.